jemi sërish bashkë. Mysafira jona për natën e sëmtme në intervistën më të shkurtër të Prives, vjen e Dona Lalloshi. Përgjigjet e saj shohim vetëm pas pak. Unë jam e Dona Lalloshi, ndërsa kjo është intervista ime 60 sekonda për Prive. Gjeja më e mirë. Doa. A beson në Zotë? Po shumë. A fol jarëm? Nuk e di. Cili prezentues i kanaleve shqiptare ju pëlqen? Ka shumë, për ndoshta Adi Krosta ma shumë. A nervozohesh shpejt? Po. Çka urren tek vetja? Vesin e pastërtis. Sa kohë hargjon para pasqyrës? Shumë pak kohë. A të ndodhë mu vënu shpesh? Jo, mundona me qenë shumë e perfekt. Më mirë dyftyrësi, a egoizëm? As njena për mu. Ku kime shku mas intervistës? Në shpime njëherë. Nuk je duha mpirëse, por kur jenë stres, apen cigare? Në varet. A e këshur gjithë priven? Po. A e frigohesh këndimit live? Jo, sepse unë e këndoj gjithmon live. Ku i kalove pushimet? Në bregdjetin shqiptare dhe në lqen. Konje ka e menon këtë moment? Vajzen. A je pro martesës hama?